I falenderoj vetëm për takimin e sotëm, për organizimin. Ju falenderoj shumë veçanti juve që në qytetin e Partinë Demokratike, por qitë banorët, sepse ne nuk bëjmë dallime, ne jemi këtu për të bënë bisedën e gjithë banorët e Maleve. Unë jam një nga ju, jam nga në fushësi, jam vit dhe jetoj si ju, dhe të njëta kushte, pavarësisht se u mund të mësia që të jem edhe pjesë drejtimit, kam qënë drejtuese për 7 vite në qarkun e Lezhës, për të janë të një shëndetësor, për të fanë ma qarë, i dhe me të vjena e janë si për një shëndetësor që. Ka monitoru një të njerë qarkun e Lezhës, si pas vjërsime, sepse në punë të në provenqës që kam qënë, kam menaxhimin drejtori një të rëndësishme, dhe jam unu që këtë drejtori ka dhe në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të ligjit, ka menaxhoj sa më mirë këtë drejtori. Unë jam mjaftë të vlerësuar që jam këto lista, që më jam përzgjedhur nga kryeministri dhe nga Kryesia e Partisë Demokratike për të përfaqësuar mirë ditën. Por, në kohësisht është një përgjegjësi e jashtëzakonshme për mua që ta realizoj dhe ta menaxhoj mirë këtë përgjegjësi që më është dhënë mua. Por, e di se me fitimtarët është e rëndësishme që fjalët e dhënë ta marrësh. Unë jam vetë një mirë ditë dhe e di që një gjë që duhet ta thosh, duhet ta marrësh. Që të gjithë të testime, edhe karierës time, deri tani, jam mundu që t'jem konkrete, atë që e bëjë, e bëjë, dhe atë që se bëjë, kam dhënë argumentat për pëse nuk bëjë, apo pëse nuk mund të bëjë dhe. Por, kam mundu një shansë tjetër për të qenë e përgjeshme dhe për të qenë garant para jush, dhe për qenë të fajtësu të dini të dhe për ju, është një garant tjetër që është qeverisja e Partisë Demokratike për 8 vite, në mandatën e saj, Partia Demokratike ka pasur gjatë prioritetet më të mëdha që rritë të saj ka kaluar edhe mirë ditën. Në përmjet rrugës kërë, absolutisht ne kemi investu në gjithë Shqipërinë, në vërinë në Partia Demokratike, por ka pësën sënë nga mirë ditën. Ne e ditë të mirë ditën ka qenë e izolumën, të pjesë në infrastrukturës, të rrugës, komunikimit, dhe tashmë kemi një rrugë që ka kushtu mja bugjeti shtetit, qeverisjes, dhe këtë e kemi nësajt të vendosmërisë kryeministit Berisha. Ne gjithë kemi pasi andër këtë rrugë, momentet që është do projekti, tashmë është një realitet, të mirat e kësaj rrugë në i dim, absolutisht unë të tja urështoja gjitha, është shkurtimi distanca, ulja kostën transportit, vërzimi bizneseve, për mos të ullod ju, ju i dini shumë mirë se sa vlerë ka kjo rrugë për ne dhe për gjithë kohën shqiptarë, por për ne një ditorët sepse vjedhë 4 njësi lokale, që nga Rubiku, Rëshenji, Repsi dhe Kamën. Ne jemi dëshmitar edhe të investimit qeverisë Berisha në energjitik, që është Heci, i Shafrodës, por jam 365 të tila në gjithë Shqipërinë. Pra ne kërkojmë që ta mbështetë Partinë Demokratike edhe duke bërë dallimin midis qeverisës tonë, alternativës Partisë Demokratike, alternativës zhvillimit dhe alternativës Sergj Ramës. Ne jemi këtu për të marrë me krahun tjetër, jemi për të ecë përpara. Alternativën e Sergj Ramës i gjithë që ka qenë një alternativë bllokimit, ka prodhuar vetëm bllokime, nuk ka miratuar asnjë lloj progresi për Shqipërinë. Gjithmonë ka menu të bëjë një kontrat, një blokim për NATO, për liberalizimin e viza, jemi dëshmitar, ka prodhu njësë një janari, absolutisht ne kemë përjetu moment pas moment, unë dhe ju. Dhe jemi në këtë pikë ku ne do të zgjedhë, kush do të drejtoj për dënd në, në mandatin e arshë, për Ministri Berisha apo Edi Rama. Mos merë në gjanat vogla, në pak në si vogla, t'jemi bashkë për ta qeverisë këtë vend të djathtë, unë bashkë me kryeministrin që do të përfaqësoj mirë ditën dhe me listën e deputetëve të qarkut të Lezhës që unë jam vërtet e nderuar që jam në këtë listë bashkë me zotin Bunqin, me zotin Kalinin, me zotin Vasil Bici, me Vjen Fufin, Artan Bushin dhe Zet Maqa. Është një listë mjaft cilësore, ndryshon nga lista kleve dhe liste partisë socialiste dhe lista familjare të partisë LSI-së,